Zonja dhe zotrin ju përshëndes, se tuesit kanë zbuluar se plani për të ekzekutuar Ardiani Kulaj nisi 2 vite më parë, por në mungesë një vrasi brënda vendit që nuk e ka marrë për si për porosin, pavarësisht pagesës së ofruar prej 500.000 euro, organizatorët kërkuan ndim në Angli. Dy persona u arestuan në portin e Durrësit pasi tentuan të kalojnë drejt Italisë asin prej 13.7 kg heroin e fshehur në një autobuz me destinacion Milanon. Lënda narkotike ishte fshehur në pjesën e pasme, ndërsa për nxjerrjen e saj u deshën levat. Nga Shkodra, krye socialisti Edi Rama u kërkoi demokratëve që të mos votojnë koalicionin që përfaqësohet nga Meta në fletën e votimit. Ai tha se i vetmi qytet që nuk ka ndryshuar është Shkodra, pasi bashkia nuk u ka dhënë leje për projektet. Nga njësia 9, ku ndal për fushatën e 14 majt, kandidati Partisë Demokratike Roland Bejko ironizoi atë që ish kryeministri Berisha e quan revolucion për rëzimin e Ramës. Bejko tha se revolucioni nuk bëhet me pasanik që marrin tendera nga pushteti. Vlora nuk frekuentohet vetëm në ditët e nxehta të verës, por në çdo stin. Me dhjetra turistë uaj nga çdo vend të botës e kemi gjetur në llogarak të fund prill. Ata thonë se u pëlqen gjithçka në Shqipëri dhe se do të rikthehen së shpejti. Luftimet e ashpra mes Rusisë dhe Ukrainës po vazhdojnë, ndërsa raportohet se numri i fëmijëve të vrarë Ukrainas ka shkuar në 477. Ndërkohë Moska ka gjetur një ndëshkim të egër për ushtarët që braktisin luftën, duke i burgosur nën tokë. Pas përfundimit të shitjes nga UEFA, biletat e finales së Champions League kanë ridal në treg dhe shiten me çmime të paimagjinueshme. Një VIP për biletën në Istanbul duhet të paguaj deri në 32.500 euro.